Ndërmërë të leshikues, jemi në koha për të zgjuar këtu në News 24, sot është dite e njëte, da të shënon 25 korik 2024, është dite 207 viti, deri në përfundim të këti viti kanë betur dhe 159 ditë tjera. Ne nisim pa unë burko me shtypin e ditës, shojmë fillimisht titujt kryesor të gazetës Panorama. Kredit për shtëpi, si do të ndahen 300 kuotat për administratën, flet ministria. Afatet e aplikimit, Këshilli i Ministrave ka miratuar kuotat e përgjithshme të kredive të reja për kategoritë prioritare të të punësuarve përfitues në administratën publike. Sipas ministres Elisa Spiropali, janë 300 kuota për kredit lehtësuara për administratën publike, ku përfitues do të jenë arsimtar, mjek, infermier, polic, ushtarak, punonjës të gardës, veterinere të tjerë. Spiropali bëri me dije se aplikimet do të jenë të hapura deri në datën 14 gusht 2024. Në faqen 8, gjeni materialin e plot dhe informacionin se si do të ndahen kuotat për administratën. Kryeartikulli i gazetës Panorama për ditën e sot, me reforma zgjedhore, listat hapen pjesërisht, PDPS favorizojnë besnikët e partisë. Votat për një mandat dhe pragu elektoral. Voton diaspora, bie hersi, 1/3 e listave të mbyllura. Si ndahen deputetët në të sigurt apo me kandidat që do të luftojnë për mandatin. Në faqen 2, gjeni materialin e plot. Mandati i gjaçkës në Venecia PS refuzon të çojë në gjykatë. Opozita akuza për vepër penale, vendi drejt mosbindjes civile. Zgjidhja e ngërçit, Çuçi, kushtetuesja s'mund t'u imponoj votën deputetve. Sfida, raporti Komisioni Europian, shqetësuese ndërhyrja dhe presioni në gjyqësor. Kompensimi preken nga 3 projekte publike, lista me 180 pronarët që shpronsohen. Listën e gjeni në faqen 11. Alberto Moravia, pavendosmëria, vetvrasja e ngadalshme rreth romanit konformisti. Kosova e ka emrin Shqipëri, jo Serbi. Debati i Ramize Gjebres me Mugoshën, pse mbahet sekret dosja e vrasjes, mungon në fondin e gjykatës së lartë ushtarake, nga doktor Vasfi Baruti në faqen 17. Hapësira Opinion, Edison Ypi shkruan, qafa e martës, Ekrem Spahiu, sprova e madhe opozitës për demokracinë. Opinioni fundit vjen nga Mëqërem Tafaj, cilësia e lartë e shkollimit. Në kuadrë të shkollimit, kemi dhe një njoftim nga Universiteti Luarasi. Luarasi dhe London School of Economics, mundësi e artë për gjimnazistët, marrin diplomat të dy fishta, zëvendës rektoria, deklaron, përpunojmë edhe për diplomat me Universitetin Francez Sergi University. Në kuadrin e aplikimeve dhe regjistrimeve për vitin akademik 2024-2025, kujtojmë teleshikuesit se Universiteti Luarasi mbyll këtë javë ofertën e korikut, me çmimin preferencial 1800 euro për familjet me mundësi ekonomike të kufizuara. Kujtojmë gjithashtu se datat e shprejes së preferencave në përzjedhjen e universiteteve janë 30 korik deri më 4 gusht nëpërmjet Albania. Do ishin titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme, gjeni në çdo pikë shitje të gazetave në vend, ne do të vijojmë tani me një tjetër gazetë të përditshme me gazetën shqiptare, shohim titujt kryesor të saj. Gjaçka, Çuçi, gjykata po shkel normat kushtetuese. Kreu i grupit të Partisë Socialiste, duhet t'i drejtohemi Komisionit Venecias për interpretim. Kemi kërkesa nga jashtë për armatime, bledi Çuçi, rilindim industrinë ushtarake, të premte në kuvend miratohet ligji për kompaninë shtetërore. PSPD bjen dakord, listat hapen vetëm pjesërisht, do të votojnë emigrantët. Kodi zgjedhor, pakt Rama Berisha, Ali Bejaj, do hynë në kuvend ata që do i lëpin me nderen kryetarit. Faqet 2 dhe 3 gazetës shqiptare. Urbanistika, bashkia dhe fondi i Katarit marrveshje 11 milion dollar për sheshin tek bulevardi i ri. Faqen 10. Sondazhi i CNN, nëse zgjedhjet do mbaheshin sot, Donald Trump do zgjidhej president. Anketa për zgjedhjet e nëntorit në Shtetet e Bashkuara. Hetimi trafikonin persona drejt SBA-s dhe Kanadas, SPAC zbardh skemën e grupit kriminal, qytetarët paguanin deri në 45.000 dollar.
Sezoni i verës, paketa e përsosur verore në Prestige Resort, një korik dhe gusht, ideal për pushimet të paharueshme. Dosier nga Fatos Veliu, Martiro, në arrestimin e Ballukut, kuadrot e sigurimit besuan në lojën e zbulimeve të huaja. Dokumentet ishtë për ndjekurit, lista e re me emrat e 15.000 përfituesve. Ndërko, edhe për Gazetën Shqiptare ka një njoftim me rëndësi nga Universiteti Luarasi. Luarasi dhe London School of Economics mundësi artë për gjimnazistët marrin diplomat të dy fishta. Së vendës rektoria deklaron, po punojmë edhe për diplomat me Universitetin Francez Sergi University. Në kuadrin e aplikimeve dhe regjistrimeve për vitin akademik 2024-2025, kujtojmë teleshikuesit se Universiteti Luarasi mbyll këtë javë ofertën e korikut me çmimin preferencial 1.800 euro për familjet me mundësi ekonomike të kufizuara. Kujtojmë gjithashtu se datat e shprejes së preferencave në përzjedhjen e universiteteve janë 30 korik deri më 4 gusht në përmjet U Albania. Hapësira opinion në Gazetën Shqiptare, Artura Jazi shkruan në Himar, Kokulur, e Krem Spahiu, partit parlamentare të opozitës në sprovën e madhe për demokracinë. Këto ishin titujt kryesor edhe të Gazetës Shqiptare për ditën e sotme, e gjeni në çdo pikë shitje të gazetave në vend. Ne do të vijmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, me Gazetën Telegraf, shohim titujt kryesor të saj. Komisioni Evropian nxin Shqipërinë, përkeqësohet pavarësia e gjyqësorit. Raporti vjetor i KE-s për sundimin e ligjit 2024 hedh dritë mbi kaosin e drejtësisë së re, jetën parlamentare dhe lirinë e medias. Shqetësime mbeten ndërhyrjet dhe presioni mbi sistemin gjyqësor nga zyrtar publik dhe politikan. Procesi emërimeve, transferimeve të gjyqtarëve i dyshimt. Zbatimi i ligjit mbetet i dobët, teksa korrupsioni është i përhapur kudo në institucione, sidomos gjatë fushatave elektorale. Vendimet e kuvendit që refuzojnë ngritjen e komisioneve hetimore individuale po cënojnë demokracinë. Klasa politike po mban peng sistemin zgjedhor dhe kombin. Krik, mungesa e vullnetit për dialog të hapur politik mes partive është e papranueshme dhe dëmshme për ndërmarrjen e reformave etike në interes të qytetarëve shqiptar dhe të një demokracie funksionale në vend. Klasa politike po shkon drejt dështimit në shkeljet hapur, po trumbetohet si arritje politike e reforma zgjedhore, ku grupi dialogut, duke fajsuar njëri tjetrin dhe bllokuar proceset, lën më njan kodin zgjedhor, ligjin për partit politike, për financimin e partive, apo një ligj për referendumet popullore. Tituj të tjerë nga Gazeta Telegraf, Partia Socialiste, kryesia vendos më 28 korik Kongresin e PS-s, zbardhe të rendi i zhvillimeve nga zgjedhja asambles kombëtare të delegatët. Mandati i Gjaçkës, majoranca sfidon sërish gjykatën kushtetuese duke mos shkarkuar ish-ministren Gjaçka. Nuk ne impononi voton. Flet sociologu Gzim Tushi, në Shqipërinë e emër të famës, suksesit, karrierës, pasurisë dhe dukjes, po prishen balansa sociale të shoqërisë. Qarqjet antishqiptare, analiza, profesor doktor Qemal Lame, qarqje në Bashkimin Evropian dhe proruse, kërkojnë destabilizimin e Shqipërisë dhe rrezikojnë pavarësinë e Kosovës, duke imunizuar dhe fuqizuar me lidhje, marrëveshje ekonomike dhe njohjen e pasaportave të Serbisë, shkaktare të luftrave. Ja si po e diskrediton gjyqtari i Tiranës Aurel Arapi vetingu në drejtësi, deklarata e kreut të SPAK Altin Dumani, se ka individ që kanë kaluar vetingun, por që janë më të korruptuar dhe më të kriminalizuar se disa nga ta që janë larguar nga sistemi, ma aktuale se kur për gjyqtarin Arapi, ja faktet tronditsa. Dosier dhe histori, rëfimi i teftaradit, si u aratis Martin Samaj nga shtëpia e motrës së tij, në vitin 1928 dhe ndime që i dha Erika, gruaja Gjermane që e dashuroj me gjithë shpirt. Jatë pathonat e Kongresit Albanologjis me pjesë marjen e Camaj dhe e Qerem Qabejt. Mozaik dhe aktualitet mjekësi, jasit përgatisni trajtimet bimore për sistemi nervor, urinar, ftojjet e verës, djegjet dhe pagjumsin.
Kryengritjet si umblot në Korik 1991, ku vendi i përfaqësuesve të Laborisë, Çamërisë dhe Janinës. Rajna Kovaçi, ja historie e dashurisë së pamundur të Ataturkut. Ilir Hoxha, si zhvilloi kampionati Besa 5 shtatori në 2 prill 1978. Hapësira opinion në gazetën Telegraf, Covidi Amerikan nga Eugen Shehu. Ndërko, titulli fundit, opinioni fundit, vjen nga Thoma Goga, aristokratët e vendit tim. Këto ishin titujt kryesor nga gazeta Telegraf për ditën e sotme, ne do të vijmë tani me një tjetër gazetë të përditshme me gazetën Fjala, shohim titujt kryesor të saj. Dakordsohet zgjedhorja, lista e 2025-s e përzier 1/3 e kryetarit, 2/3 me votë pëlqyese. Drafti i reformës zgjedhore ka marrë formën përfundimtare dhe pritet votohet në kuvendin e Shqipërisë. Në zgjedhjet e 2025-s do të shkojmë me 2 lloj listash, të parët që i vendos kryetari dhe pjesën tjetër do të jetë një luftë për votë personale. Celibashi, KQZ është gati, kemi ndërtuar të gjithë strukturën administrative. Reagimi i Bashës, pakorë në ndajnë nga puçi kushtetues, në faqet 2 dhe 3. Reforma zgjedhore, krik, mungesa e marrëveshjeve të hapura politike, dëm ndaj qytetarëve dhe demokracisë, mungesa e vullnetit për dialog e kompromis të hapur politik, qasje e papranueshme dhe të rësisht e dëmshme për ndërmarjen e reformave jetike në interes të qytetarëve shqiptarë dhe të një demokracie funksionale në vend. Suplementi Sport, Silvinho dhe zëvendës trajnerët Zabaleta Doriva firmosin në rinovimin e kontratës me FSHF-n. U19 do të luaj 2 ndeshje miqësore kundër Liechtensteinit në muajin gusht. Ngjarje tituj të tjerë nga gazeta Fjala për ditën e sotme. Vendimi i Partisë Socialiste, mandati i Gjaçkës do të përfundojë në Venecia. Osmani nga shqetsuar me heqen e vizave për serbët me pasaporta ilegale, takim me ambasadorin e SBA-ve. Historia, çfarë ndodh nëse Kamala Harris nuk zgjidhet si kandidate demokrate, nga Giulia Dalla Giovanna. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Fjala për ditën e sotme, ne do të vijmë tani me një tjetër gazetë të përditshme me gazetën Dita, shohim titujt kryesor saj. Platforma anti Lanç dhe antikorpet kundër valës fashiste në Europë. Nga Sim Bedalli, për fat keq, institucionet e shtetit tonë nuk kanë qëndrim kundër shfaqeve që në thelb kanë karakter fashist. Në faqet 2 dhe 3. Kryeartikull i gazetës Dita për ditën e sotme, mbi 70% nga deputetëve të ardhshëm do t'i caktojnë kryetarët. Ndryshimi i kodit zgjedhor, çfarë parashikon kompromisi që pritet të materializohet sot në seancë plenare. Të tjerë duhet të thyen hersin, një shprehim matematikore që nënkupton nevojën për të fituar mbi 10.000 vota pëlqyese personale për të zëvendësuar një nga kandidatët e paracaktuar si fitues. Në faqen 5. Nga Shaban Murati, nga vinë lëkundjet alogjike dhe lëshimet absurde ndaj Vučićit dhe Serbisë, i dhurosh Serbisë sovranitetin e Kosovës, të Malit të Zi dhe të Bosnjë Hercegovinës në shkëmbim të premtimit tallës të Serbisë se nuk do të shkojë te Rusia. Çfarë fshehje u gënjeshtër? Në faqen 7. Titull që vjen duke skenuar barkodin, dita më e nxehtë në histori, planeti regjistroi temperaturën ekstreme të dielën. Tituj të tjerë, Bedri Islami, pse janë duke u zgërlaqur trimat e 21 janarit? Po ç'bëjnë? Dhe po bëjnë ç'është e mundur të fshehin gjurmët. Për të shkuar më tej, do fajsojnë njëri tjetrin. Në Brëndësi do të gjeni si e mashtroi Ministrinë e Arsimit 20-vjeçari, ushtirë si Mbesa e Ramës. Dëmtim Banesi arrestohet 24-vjeçari, kanosi ish deputetin e Partisë Socialiste. Tatimet një oftim të rëndësishëm për bizneset, çfarë duhet deklaruar në faqen 14. Kategoritë e reja që marrin falas fishat e diabetit, një oftimi i ministras. Këto ishin titujt kryesor
edhe nga gazeta Dita për ditën e sotme. Ne do të vijojmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, me gazetën Sot, shohim titujt kryesor të saj. SPAK hetim pasurori Ilir Metës, zbardhen pronat në gjithë Shqipërinë, gati mandati i sekuestros javën tjetër. Lulzim Basha demaskon Sali Berishën e Edi Ramën dhe zbardh marrëveshjet e fsheta që nga viti 2008. Ja hetimet që nuk duhet shmangen nga prokurorët special për të hapur kutinë e Pandorës për vrasjet e 21 janarit. Duan të zhbëjnë SPAK për të shpëtuar veten dhe bashkëpunëtorët e tyre nga burgu. Në lojë dhe zgjedhjet e 2025-s dhe pazari për mbylljen e listave. Provat për krimet e tyre i ka dash. Në faqet 2 dhe 3. Majoranca mban hapur parlamentin ditën e hënë, pritet ndryshime në qeveri në Kongresin e PS-s për t'ia kaluar seancës plenare blitz, ja kush rrezikon nga ministrat. Zbardhet skema e re si mund të përfitojnë rritje e pensionistët që kanë pak vite pune, kësaj kategorie do t'i bëhet rritje e pensionit më lartë se ata që marrin pensionin e plot. Titujt të tjerë, ja dy personazhet që do të merren nën hetim nga SPAK për prishje provash. Anila Hoxha nxjerr prapa skenat bombastike për dosjen e 21 janarit. Kush dha urdhër dhe ku fshihet serveri? Prokurorët do thrasin për të marrë dëshmin edhe të një gazetari. Arrihet marrëveshja PS-PD për reformën zgjedhore. Lista zgjedhore për vitin 2025 do të jetë 1/3 e mbyllur dhe 2/3 pa herës. Palët gjejnë dakordsi edhe për votën e emigrantëve. Ilir Beqaj në burg për abuzime me fondet e bëhes në SASPAK, SPAK më sy në banesën e ti në Vlorë. Policia dhe zjarë fiksit shpërthejnë derën, agentët në kërkim të provave për të fundosur ish ministrin. Apsira komend dhe analiz, Don Kishoti Shqiptari ditve tona, shkruan Dhimitër Shtëmbari. Profesor Dr. Agonezha shkruan, kush do e fitoj himarën, Shqipria apo Greqia? Namir Lapardhaja, listat e mbyllura, pazari radhës, Rama Berisha për të mbajtur sistemin gjallë. Rajon dhe bot, Kina josh edhe Ukrajinën, Kievi është gati për negociata me Moskën. Çfarë parashikon plani i paqes i Pekinit? Ja pse Dragojit i intereson që luftat marë fund sa më parë. Harris fiton e përsindaj Trump në sondaje, rezultatet u përmbysën brënda 72 orve. Manjati gjenë thembrën e akilit, miliarde dolar janë në rezik, ja si mund blokohen fondet e kandidates demokrate. Shëbashu plak Izraelit, Netanyahu pritet me protesta në Washington, demokratët bojkotojnë fjalimin e ti. Mali i Zi bje në Gratskën e Rusis, preja e radhës është gati, si Moska synon të shpërbëj Maqedoninë e Veriut. Këto ishin titujt kryesor nga gazeta Sot për ditën e sotme. Ne do të vijojmë tani me gazetën më të madhe sportive në vend, Panorama Sport, shohim titujt kryesor të saj për ditën e sotme. Rinovon Silvinho, ja të gjitha detajet e kontratës. Trajneri zgjat marrëveshjen deri në dhjetor 2025, objektiv kualifikimi në botror. Braziliani përfiton 1 milion euro, rritje roge edhe për ndihmësit. Lamurtari pa frena firmos me Lorenz Trashin, vjen mbrojtësi i majtë në Vlorë. Krye artikull i gazetës Panorama Sport për ditën e sotme. Europa thërret, provë force për Egnatian dhe Partizanin. Gjorgjia i sjell fat shei do triumfin e një mirë Iberian. Transferta islandeze Tetova beson, ja dalim edhe me mungesa. Alen Sherri prezentohet e Kaljari, mesazh mirënjohjeje ish ekipit. Ditën e sotme do të luajë Iberia 1999 Partizani, ndeshje e vlefshme për Conference League. Viking Gur Egnatia në orën 20:45, ndërkohë që luajnë dy ekipet shqiptare të Kosovës, Brondby Llapi në orën 19 dhe Breda Blik Drita në orën 21:15, ndërkohë që ditën e djeshme Struga fitoi 2-1 me Pionikun dhe Dinamo Batumi humbi nga Deçiçi i Tuzit me rezultatin 2-0. Në faqen 4 deri në faqen 7 gazetës Panorama Sport gjeni material zgjeruar mbi ndeshjet e ekipeve shqiptare, përgatitje çfarë po ndodh para takimeve të ditës sotme.
Tituj të tjerë, Abdullahu dhe Kozi, një shqitje dhe një huazim, Tirana, lëviz portierët. Elbasani, një formacion me afrimet e verës, konfirmojnë 11 lojtarë. Misoria në Itali, Dinamo, argëtohet me 13 gola. Në skenë, Del Salami. Skandali në Paris 2024 anulohet gol pas 2 orësh. Spanjë, Reali në planet tjetër, 1 miliard euro të ardhura. Gjermani, Bayern i ul pagën Kimishit, PSG bëhet gati. Titulli i fundit vjen nga Anglia, United largon 7 yje. Liverpooli blindon Arnold në faqet 20 dhe 21. Këto ishin titujt kryesor të gazetës më të madhe sportive në vend, Panorama Sport, e gjeni në çdo pikë shitje të gazetave në Shqipëri. Ne do t'i rikthehemi tani edhe një herë titujve kryesor të gazetës Panorama. Kredit për shtëpi, si do të ndahen 300 kuotat për administratën, flet ministria. Afatet e aplikimit, Këshilli i Ministrave ka miratuar kuotat e përgjithshme të kredive të reja për kategoritë prioritare të të punësuarve përfitues në administratën publike. Si pas ministres Elisa Spiropali, janë 300 kuota për kredit lehtësuara për administratën publike, ku përfitues do t'jenë arsimtar, mjek, infermier, polic, ushtarak, punonjës të gardës, veterinere dhe tjerë. Spiropali bëri me dije se aplikimet do t'jenë të hapura deri në datën 14 gusht 2024. Në faqen 8 gjeni materialin e plot. Kryer artikulli i gazetës Panorama për ditën e sotme, reforma zgjedhore, listat hapen pjesërisht, PD dhe PS favorizojnë besnikët e partisë. Votat për një mandat dhe pragu elektoral. Voton diaspora bie hersi, 1/3 e listave të mbyllura. Si ndahen deputetët në të sigurt, apo me kandidat që do të luftojnë për mandatin. Në faqen 2, gjeni materialin e plot dhe të shpjeguar. Mandati i Gjaçkës në Venecia, PS refuzon ta çojë në gjykatë, opozita, akuza për vepër penale, vendi drejt mosbindjes civile. Zgjidhja e Ngërçit, Çuçi, kushtetuesja, s'mund t'u imponoj votën deputetëve. Tituj të tjerë, sfida, raporti i Komisionit Evropian. Shqetësuese ndërhyrja dhe presioni në gjyqësor, në faqen 11. Kompensimi preken nga 3 projekte publike, lista me 180 pronarët që shpronsohen, në faqen 11. Alberto Moravia, pavendosmëria, vetvrasja e nga dalshme, rreth romanit konformisti. Kosova e ka emrin Shqipëri, jo Serbi, debati Ramiz Xhebres me Mugoshën, pse mbahet sekret dosja e vrasjes, nga doktor Vasfi Baruti. Mungon në fondin e gjykatës së lartë ushtarake, dosja e vrasjes së saj. Materialin e plot e gjeni në faqen 17. Hapësira opinion. Edison Ypi shkruan qafa e martës. Ekrem Spahiu, sprova e madhe opozitës për demokracinë. Mëqerem Tafaj, cilësia e lartë e shkollimit. Ndërko, kemi dhe njoftimin e Universitetit Luarasi. Luarasi dhe London School of Economics, mundësia artë për gjimnazistët, marrin diploma të dy fishta. Zëvendës rektoria deklaron, po punojmë edhe për diplomat me Universitetin Francez Sergi University. Në kuadrin e aplikimeve dhe regjistrimeve për vitin akademik 2024-2025, kujtojmë teleshikuesit se Universiteti Luarasi mbyll këtë javë ofertën e korikut me çmimin preferencial 1.800 euro për familjet me mundësi ekonomike të kufizuara. Kujtojmë gjithashtu se datat e shprejes së preferencave në përzjedhjen e universiteteve janë 30 korik deri më 4 gusht në përmjet U Albania. Këto ishin gjithashtu edhe titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme, gjeni në çdo pikë shitje të gazetave në vend. Ne do të shkëputemi tani për një hapësirë të shkurtër publicitare.